Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 12. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Kështu në Durrës vijon shembja e hoteleve dhe banesave të shpallura të rrezikshme për jetën e banorëve. Do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Erikleta Dorezi, e cila po ndjek nga afër këtë proces. Erikleta, atëherë ku ndodhesh dhe si po vijon aktualisht ky proces pra i shembjes së ndërtimeve? Redi, në fakt ndodhem në zonën e plazhit në Durrës, ashtu siç dëgjohet edhe në transmetim të drejtë për drejtë, janë forcat e Gjenios, të cilët po vendosin, po bëjnë gati këtë objekt për vendosjen e tritolit për të kryer shpërtimin me tritol të komanduar. Në fakt, në të gjithë qytetin e Durrësit, deri tani janë shembur edhe 9 objekte të tjera, pallate dhe shtëpi private, dhe në 6 të tjera janë në proces, ndërsa tek zona e pallatit pranë stadiumit dhe tek pallati i cili ishte dy katet e para ishin të rënuara dhe 4 katet kishin qëndruar, po bëhet pastrimi i inerteve pas shembjes së tyre. Grupet e IMT-s janë pozicionuar në zonën e plazhit për shembjen edhe të objekteve të tjera, shtëpi private, hotele. Prej 2 ditësh në fakt janë pozicionuar edhe tek hotel Ljubljana, pasi rrezikohen deri diku edhe objektet e tjera që janë pranë këtij hotelit dhe ndërhyrja po paraqet vështirësi, ndërsa nëse do të ndaleshim në fakt në qytetin e Durrësit për grupet e vlerësimit, ato janë shpërndarë në të gjithë qytetin, janë 11 grupe vlerësimi, të cilët në përbërje kanë 70 antar, mes tyre 50 janë të huaj. Rreth orës 1:30 pritet të kemi edhe të dhënat e fundit se sa është numri i objekteve të rivlerësuara deri më tani dhe se sa është numri i banesave dhe objekteve të cilat janë të dëmtuara dhe paraqesin rrezikshmëri. Është e qartë, atëherë Erikleta, të falenderoj. Do të vijojmë të flasim me të tjera zhvillime pra që lidhen nga situata e krijuar pas tërmetit. Në një mbledhje kështu të jashtëzakonshme të qeverisë së zhvilluar mëngjesin e sotëm, kryeministri Edi Rama tha se vijon puna në terren e grupeve të vlerësimeve të dëmeve nga tërmeti. Ai tha se lajmi i mirë është fakti se njësër godinash të larta në Durrës nuk paraqesin rrezikshmëri pasi nuk kanë dëme në strukturë dhe hynë në kategorinë e banesave të pabanueshme për momentin, por të riparueshme. Ai kërkoi nga prokuroria që të bëj identifikimin e përgjegjësive përkatëse. Rama zbuloi edhe idenë e ndërtimit të lagjeve të reja në Tiranë, Durrës dhe Laç, ndërsa tha se së shpejti do të nisë edhe shembja e pallateve të konsideruara të pabanueshme dhe të rrezikshme. Kreu i qeverisë tha se do të bëjë një rishikim i buxhetit, por nuk do të prekeshin investimet e rëndësishme. Kryeministri shtoi se sot do të niset në samitin e NATO-s në Londër, ku do të kërkojë edhe ndihmën e partnerëve. Ftesës ripërsëritur të kryeministrit Rama për të ulur bashkarisht që të analizojnë situatën e shkaktuar nga tërmeti tragjik i të martës, Lulzim Basha ju përgjigj me një plan 3 pikësh, sipas tij zbatimi i këtij plani mundson pikërisht zgjidhjen e problemit. Ndonse refuzoi të përgjigjet ftesës së përsëritur të kryeministrit Rama për të ulur bashkarisht në zgjidhjen e situatës së shkaktuar nga tërmeti i së martës. Lulzim Basha u shpreh i gatshëm të mbështesë çdo përpjekje të qeverisë për t'i ardhur në ndihmë banorëve të prekur nga tragjedia. Gjendja tragjike e këtyre njerëzve kërkon ndihmë konkrete, nuk kërkon poza as teatr, kërkon angazhim konkret. Prandaj, në emër të opozitës, mbështesim çdo përpjekje që u vjen në ndihmë këtyre njerëzve në nevojë dhe nga ana tjetër po bëjmë çfarë kemi ne në dorë si opozitë për t'i ndihmuar, përmes vullnetarizmit dhe përmes mbështetësve tanë. Tani nuk është koha as për shfaqje, as për fotografi. Gjatë një takimi që pati me banor të lagjes numër 7 në Durrës, kreu i opozitës tha se emergjente del zbatimi një plani 3 pikësh. Propozoj një plan me 3 pika. Pika e parë, organizimi i këtyre 500 apo më shumë inxhinierëve në mënyrë vullnetare, siç janë ofruar nga qeveria, për të përshpejtuar procesin e vlerësimit të gjendjes banesave. E dyta, vlerësimi me urgjencë dhe ndarje në 2 kategoritë kryesore, të banueshme, të pabanueshme. Përdoren fuqitë që ka qeveria në gjendjen e fatkeqësisë natyrore për të anulluar afro $150 milion planifikuara për 10 oligark, 30 ato oligark
t'ju anullon kontratat dhe këto 150 milion dolar të destinohen urgjentisht për t'ju ardhur në ndihmë banorëve në nevojë. Basha tha se këtë plan e kishte diskutuar me specialistë, ekspertë e inxhinier me të cilët u takua të dielën. Sipas tij, një nga problemet e ngritura nga ekspertët sismiolog është që Shqipëria nuk e ka të plotë rrjetin e saj sismik, nuk ka financimet e duhura dhe se Instituti i Sismiologjisë është përjashtuar nga oponenca sismike e ndërtimeve. Por kryeministri Edi Rama thot se Basha duhet të ulet në tryezë për të diskutuar mbi propozimet e tij. Ai tha se nuk mund të anullohen koncesionet pasi u pamundsojnë shërbimet qytetarëve të tjerë. Kryeministri Edi Rama e ka ftuar sërish në tryezë kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha për të diskutuar për tejkalimin e situatës së krijuar nga tërmeti. I pyetur për planin me 3 pika të propozuar nga Basha, Rama thot se ato nuk duhet të mbeten thjesht për propagandë. Lulzim Basha dhe forcat politike propozimet mos i bënin se propozimet e reformës elektorale ose të reformës për drejtësi ose të reformën që thonë e ke aty bëhe ose hap kraun, po të vinë tavolinë. Dhe të diskutonim gjërat me njerëzillët, pa parti. Tu jemi duke bërë garë socialistët dhe demokratët, tu jemi duke bërë një garë jo me njëri tjetër, po një garë me kohën. Rama tha se anulimi i koncesioneve do të lindte qytetarët e tjerë pa shërbime. Duhet të ndalojmë pagesat për hemodializat, e atyre që shqyr që ju ra të paktën trupi rahat, aq sa mund të bjerë njerëzve që kanë atë smundje të rëndë në trup dhe nuk vinë më vërdall me 7 palë taksi edhe për të shkuar të mbajtë radhë në 3 turne për dializë. Duhet të ndalojmë pagesat për operacionet, për instrumentat mjekësorë që kemi sot në operacione që e kemi ullur thuajse në zero numrin e infeksioneve post-operatore që kishim katastrofik përpara se sa të bënim këtë marrëveshje. Jo. Rama solli në vëmendje konfliktin me presidentin Meta, për të cilin tha se situata aktuale tejkalon. Kemi një konflikt institucional ekstrem. Kemi një komision të ngritur për ta shkarkuar. Presidenti i Republikës sot a thret dhe ne çfarë do bëjmë? Do themi jo, nuk vim ne se ti çuja. Ne shkuam aty dhe kemi diskutuar sikur s'ka ndodhur asgjë, sepse realisht ajo që ka ndodhur është asgjë në raport me këtë që i ka rënë gjithë. Tërmeti detyron qeverinë që të ndryshojë buxhetin e vitit të ardhshëm. Ministrja e Financave Anila Dena i tha se një pjesë e familjeve të prekura do të kenë pagesë qeraje, ndërsa do të rishihen projektet në infrastrukturë, ndërtimi të cilave do të shtyhet me një vit. Ministria e Financave dhe Ekonomisë është duke përgatitur një fond për të përballuar qerat e një pjesë të familjeve që kanë mbetur të pastreja nga tërmeti 26 nëntorit. Ministri Anila Dena i tha se një pjesë do të sigurohet nga buxheti bonuseve të qerave që jepen për personat që preken nga shpronësimet, ndërsa pagesa e qeras do të bëhet për muajin dhjetor, si dhe për muajt e tjerë të vitit 2020. Janë diskutim çështja e qerave, si një kosto e cila në praktik të buxhetit Ministrisë Financave ka mbështetur, sidomos në rastet të shpronësimeve familjet caktuara me një qera për një periudhë caktuar kohe. Dena sqaroi se fatura financiare për ndërtimin e banesave të prekura nga tërmeti nuk është llogaritur ende, por tha se një pjesë do të përballohet nga buxheti i shtetit. Ministrit po evidentojnë listën e investimeve publike që mund të shtyhen me një vit, ndërsa ndërhyrje do të ketë edhe të zëri shpenzimeve korrente, të cilat janë fonde për pagat, pensionet dhe shpenzimet e administratës publike. Ka projekte të cilat ne jemi duke vlerësuar në buxhetin 2020, të cilat duke i komunikuar edhe me ministrit dhe temi institucionet përkatëse, mund të shikojmë shtyrjen e tyre me një vit kohë. Në të gjithë të raste, kjo do të krijojë një hapësirë të caktuar të cilën jemi duke vlerësuar. Sigurse dhe korrente, sigurisht. Pas llogaritjes së faturës së dëmeve të shkaktuara nga tërmeti, buxheti i këtij viti dhe ai i vitit të ardhshëm do të rishikohen. Godinat e para që do të rindërtohen do të jenë ato të institucioneve arsimore. Shkolla e Pezës është shembur nga Bashkia e Tiranës për të rindërtuar pas dëmeve që mori nga tërmeti i 26 nëntorit. Kryebashkia Govelia i tha se do të ketë qera 1 vjeçare për banorët e pastre. Bashkia e Tiranës ka shkatruar plotësisht shkollën e Pezës, e cila u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit. Në të njëjtin vend do të ndërtohet shkolla e re. Kryebashkia Govelia i ndoqi nga afër prishjen e kontrolluar
dhe siguroi se i njëjti proces do të kryhet për çdo ndërtesë që nuk ofron siguri. Për gjithë ndërtesat që janë certifikuar si të pabanueshme ose të papërdorshme, ne do të fillojmë një proces demolimi dhe rrëzimin tokë për t'i bërë të reja dhe më të bukura. Çdo familje të cilës do t'i prishet pallati pasi nuk ofron më garanci për qëndrueshmërinë e tij, Bashkia e Tiranës do të ofrojë qira 1 vjeçare. Për gjithë pallatet që do të shpallen të pabanueshme, Këshilli Bashkiak do të miratoj një qira 1 vjeçare, që të sigurohemi që secili ka një stret të sigurt në kokë, që të na japi edhe kohë, 1 vit, që të vendosim se çfarë do bëjmë me këto ndërtesat pabanueshme. Kryebashkiaku sqaroi se për të gjitha rastet kur dëmtimet janë të lehta dhe nuk kanë prekur strukturën mbajtëse, do të bëhet rekonstruksioni, ndërsa për rastet kur kjo është e pamundur për shkak të dëmtimeve të rënda, do të bëhet rindërtimi nga e para. Ndërsa shumë prej banorëve të Durrësit të prekur nga tërmeti po strehohen aktualisht në hotele, tashmë duket se ata i kanë lënë pas përjetimet e hidhura, ndërkohë që presin një zgjidhje për të ardhmen. Lëkundjet e vazhdueshme sismike po i mbajnë qytetarët e Durrësit larg shtëpive. Banorët e prekur janë strehuar në hotelet në plazh. Ky është një nga komplekset në zonën e Golemit që ka hapur dyert për 400 familje të prekur nga lëkundjet sismike në qytetin e Durrësit. Menaxhimi i situatës nga ana e pronarëve në ditët e para ka qenë i vështirë pasi janë gjetur të papërgatitur. Falëndimave të mbërritura nga biznesmen dhe miq të ndryshëm, ata thonë se tashmë situata është normalizuar. Ne kemi qenë të papërgatitur për patur të fluks. Stafi personeli kanë qenë të pakët në numër. Një pjesë e mirë e tyre filluan të angazhohen dhe vetë duke na ndihmuar qoftë duke te kuzhina, qoftë pastrimi, qoftë apo dhe menaxhimi i njerëzve. Pronarët e këtyre hoteleve kërkojnë ndihmën e shtetit pasi rezervat e tyre po shkojnë drejt fundit. Dhe kemi ushqimet bazë, ushqimet e shportës, vaj, miell, ujë, edhe pak oriz. Edhe pse ato mbaruan shumë shpejt, bile dita tretë ka qenë goxha problematike, saqë ne pothuajse magazinat ishin zero. Të strehuarit, një pjesë të cilëve thonë se shtëpit i kanë të pabanueshme, ende nuk e kanë të qartë se si do të veprohet me ta. Tani shpresojmë që të kthehemi sa më parë se çdo njeri do atë shtëpinë vet. Krahas strehimit, ndihmës në kujdesin shëndetësor, këtu një vëmendje madhe po i kushtohet edhe fëmijëve. Nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme sociale e kulturore, përjetimet e dhimbshme të tërmetit po i lënë pas. Po jemi afër këtyre familjeve, sepse edhe fëmijët janë një pjesë shumë e rëndësishme e cila ka një nevojë e cila i duhet kushtuar me rëndësi dhe me kujdes të madh. Jashtë Shkëmbi Kavajës në drejtim të Golemit janë disa hotele dhe komplekse që kanë hapur dyert në një afat të pacaktuar për të dëmtuarit e tërmetit. Edhe diaspora shqiptare është angazhuar në mbledhjen e ndihmave për të pastrehet nga tërmeti. Shqiptaro-amerikani Mark Gjona, antar i Këshillit Bashkiak të New Yorkut, ishte në Tiranë ku premtoi mbështetje për familjet në nevojë. Tërmeti shkatruesi 26 nëntorit ka ngritur në këmbë shqiptarët e diasporës për t'i ofruar ndihmë vendit të tyre. Shqiptaro-amerikani Mark Gjona, antar i Këshillit Bashkiak të New Yorkut, së bashku me një delegacion nga diaspora, prej ditësh është në teren, ata kanë parë nga afër dëmet e shkaktuara. Nga momenti që dëgjuam për këtë tërmet, ne e dinim që ishte një thirrje për të vepruar. Është përgjegjësia jonë për të qenë aty për njëri tjetrin në kohë të vështira. Është detyra jonë për të qenë aty për njëri tjetrin në ditë të këqija. Dua t'u bëj të qartë, diaspora është këtu për të qenë pjesë e zgjidhjes dhe jo e problemit. Jemi këtu për të rehabilituar atë dheun dhe për të përqendruar te lehtësimi i dhimbjes dhe për të dhënë mbështetjen për personat në nevojë. Mesazhi ynë ka qenë, ju nuk jeni të vetëm. Çfarë mund të bëjmë dhe çfarë ju duhet? Pas përfundimit të operacioneve të kërkim shpëtimit, Gjona i thekson se është koha të rimëkëmbet çfarë është shkatruar, por këtë herë duhet bërë në mënyrë që tragjedi të tilla të parandalohen. Objektivat afatgjata janë gjetja e strehimit dhe zgjidhjeve të përhershme që kërkon një periudhë për të rimenduar të ardhmen e Shqipërisë kur vjen fjala për zhvillimin e rindërtimin. Duke ditur se jetojmë në një zonë të cënueshme nga tërmetet të këtij rajoni, duhet të mësojmë të parandalojmë këtë në të ardhmen dhe kjo është një thirrje për qeverinë. Inxhinierët nga gjithë bota, arkitektët, mjekët, punonësit social, e janë në dheun tuaj, shërbimet dhe profesionet tuaja nevojiten këtu. E për politikën, Gjona i mendon se është momenti kur më shumë se kurrë duhet të jenë të bashkuar. E meritojnë populli që të vehet interesa e tyre përpara interesa individëve u politika. Sa të kurrë.
Vazhdojnë të largohen drejt Kosovës banorët e Durrësit dhe Tiranës. Në Prishtinë, shoqatat ngrenë si shqetësim mungesën e organizimit të institucioneve shtetërore, por kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj premton se askush nga të prekurit e tërmetit nuk do të mbetet pas tre. Ndjekim në vijim raportimin e Blerta Dalloshi Berishës. Kosova vazhdon të pres çdo ditë qytetarë të Shqipërisë, kryesisht nga zona e Durrësit, pas tërmetit që ka ndodhur atje rreth një javë më parë. Megjithatë, shumë organizata jo qeveritare thonë se po u vështirësohet puna për shkak se po mungon organizim institucional. Organizatat, vullnetarë të shumë, të individ, kanë qenë të gatshëm që të kontribuojnë në këtë fatkeqësi që ka prekur jo vetëm Shqipërinë, mirë po gjithë shqiptarët në gjithë botën. Normalisht që është e vështirë në momentin që nuk ka një organizim institucional. Por kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj thotë se institucionet e Kosovës kanë ndërmarrë veprimet e duhura, derisa kjo gjendje sipas tij po keq përdoret nga individ të caktuar. Haradinaj ka siguruar se çdo i prekur nga tërmeti nuk do të mbetet pas tre. Çdo bashkëkombës, çdo qytetar i Shqipërisë nuk e më lën jashtë pas tre. Shike i zonës prekur si pa prekur, por nuk është në rregull një vendosje pa kritere e njerëzve që nuk vinë për zonave të prekura, e vinë kushte mizerje. Megjithatë, sipas shoqërisë civile, i vetmi vend që të ardhurit nga Shqipëria po sistemon në mënyrë të organizuar nga shteti është qyteti i Prizrenit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Në fshatin Bubq të Fushkrujës ishte edhe këngëtarja shqiptare me famë botërore Bebe Rexha, ajo premtoi ndërtimin e 2 shtëpive për familjet që kanë mbetur të pastre. Këngëtarja me origjinë nga Dibra e Madhe, Bebe Rexha është angazhuar personalisht në mbledhjen e fondeve për të ndihmuar të prekurit nga tërmeti. 30 vjeçaria e lindur në New York është larguar për pak orë nga angazhimet e saj dhe ka mbërritur në fshatin Bubq, pikërisht në shtëpinë e Musa Dacit, ndërtesë e cila është shpallur e pabanueshme që prej 21 shtatorit. Do të rindërtojmë këtë shtëpi nga e para. Fillimisht do të nisim me ndërtimin e 2 shtëpive. Ky do të jetë hapi i parë, më pas mendoj se do të ishte me vend të ndërtonim një shkollë. Bebe Rexha bëri apel që të grumbullohen sa më shumë ndihma, madje duke dhënë shembullin e saj personal. Ndjej që përgjegjësia ime sot është që të ndërgjegjësoj të gjithë botën për atë që ka ndodhur në vendin tonë. Puna ime nuk nis dhe nuk përfundon këtu sot. Zemra ime ka gjak shqiptar. Do të jem gjithmonë aty për Shqipërinë. Ne jemi vajzat e djemtë Nën Terezës. E di që jemi njerëz të mirë dhe kujdesemi për njëri tjetrin. Jam shumë e bekuar që jam pjesë e një kulture kaq të mrekullueshme. E dua vendin tim, prejardhjen time. Të dua Shqipëri, that's it. Thank you so much. Në një periudhë 5 vjeçare, familja Daci ka humbur 4 anëtar. Prishja e shtëpisë ishte një tjetër dramë për të. Ndihma ndaj të prekurve nga tërmeti i 26 nëntorit është edhe kauza e festivalit të këngës magjike, kështu organizatorët dhe pjesëmarrësit premtojnë një edicion të veçantë. Këndojmë për të ndërtuar. Ky është misioni që u dha forcë organizatorëve dhe këngëtarëve të festivalit Kënga Magjike të përgatiten për një edicion të veçantë. Ngarkesa që përjetoi çdo shqiptar pas tërmetit të 26 nëntorit, i shoqëron në çdo sekond edhe gjatë përgatitjeve për natën e parë të edicionit të 21. Këtë herë kemi një ngarkesë shumë të madhe, sepse duam të ndihmojmë të gjithë bashkë të lënduarit nga tërmeti. Kështu që Kënga Magjike këtë herë do të jetë një shpërthim, do të jetë një bombë vërtet, do të jetë shpresë, do të jetë gjithçka. Ardit Gjebrea është i vendosur ta mbajë publikun mbërthyer pas ekranit, këtë vit më shumë se çdo herë tjetër. Për ne zbuloi vetëm një nga surprizat, ardhjen e një këngëtare aq të dashur për shqiptarët, që i bashkohet kauzës për të ndihmuar të dëmtuarit nga tërmeti. Gëzimi më i madh është që në festival do të vi dhe Ana Oksa, e cila në natën e parë më konfirmoi që do të këndojë në skenë. Do të jetë së bashku me artistët shqiptar për kauzën në të cilën ne po e bëjmë këtë festival, që këndoj për të ndërtuar. Por Kënga Magjike këtë vit këndon edhe në disa gjuhë të huaja.
këngët do të shpalosen njëra pas tjetrës, sepse janë 4 kategori. Është kategoria Big, kategoria International Big, me shumë artistë të huaj, New Artist dhe International New Artist. Kështu që janë 12 këngë të huaja, të cilat i japin karakterin ndërkombëtar këtij festivali, i cili vjen për herë të parë në të tilla përbasa. Ritmet spanjolle i sjell Marshall. Kam parë edicionet e tjera dhe mbeta e befasuar me skenarin, skenën madhështore, këngët të gjitha shumë të bukura dhe më duk çdo gjë e mrekullueshme, vërtet e mrekullueshme. Maravilloso, la verdad. Është një bashkëpunim i ekipeve të huaja me ato shqiptare në skenografi, zë e ndriçim, për ta çuar këngën magjike nga Pallati i Kongreseve, sërish jashtë kufive, këtë herë edhe më fort në mbështetje të prekurve nga fatkeqësia natyrore që tronditi Shqipërinë më 26 nëntor. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.